Mjaftuam vetëm 30 minutash dhe kjo ishte situata që u krijua në kryeqytet. Këtu jemi në zonën e Brylit. Ndërsa në rrugën Bardhyl, uji arriti deri në 30 cm lartësi duke paralizuar qarkullimin në këtë aks. Jo vetëm makinat, por edhe kalimtarët nuk mund të kalonin nga njëri krahi rrugës në tjetrin.